Live nga shtëpia me yjet. Big Brother Radio në Top Albania Radio. Unë mendoj që nuk ka qenë që mund të mos ketë qenë falso si situatë, për të vetmen arsye se mendoj që nëse do kishte qenë, do e kishin vazhduar deri në fund për lojë, se kjo gjë është vërtetuar që një çift mund të ketë përparësi nga ana e publikut, ndoshta ka përparësi me një kohë të caktuar. Absolutisht. Absolutisht, po për sa i përket asaj kohës, mendoj që tani të paktën ishte shumë shpejt nëse do ishte çështje kohe. Nga ana tjetër, mund të edhe të ketë qenë një afrim, por mund të ketë dëmtuar lojën e dikujt, siç në këtë rast është dëmtuar loja e Kesit. Se edhe me dëmtuar loja e Kesit. Se ta tha vet. Se ka qenë fokusuar jo në lojën e vet. Po dhe nuk ka arritur të shpreh më shumë. Nuk ka arritur të nxjerrë se kush është Kesi, përveç se që shikoj gjithë ne këtu kemi hyrë për një arsye, për të dhe arsyeja kryesore këtu është për të ngritur më shumë fytyrën dhe emrin e asaj që ne përcaktojmë jashtë. Unë jam këngëtar, Nita është këngëtare, Kesi është këngëtare. Por Kesi mund ta kishte shfrytzuar shumë më mirë pjesën e qendrimit këtu për atë, duke qenë se të paktën në fushën e këngës pa e prekur është akoma herët, është e re, ka shumë pak materiale. Kështu që edhe ka një zë fantastik. Absolutisht po. Dhe pjesa tjetër që mu jo nuk më bind, por që unë mendoj që nuk ka funksionuar, nuk është vetëm pjesa e lojës. Unë personalisht kur bëj muhabet me Kristin dhe bëj muhabet me Kesin, nuk e di se çfarë lidhje kanë të dy. Po. Mi shikoj se ndonjëherë të kundërta të rriqen, të kundërta edhe të rriqen edhe intrigohen. Unë nuk mendoj kjo pjesa. Të kundërtat her pas here në shumicën e rasteve intrigohen nga njëra tjetra, sepse nga që duke luftuar të kap ajo ideja që prap nuk mendoj kështu. Unë mendoj që arsyeja që ato janë afru, duke heqë atë pjesën e pjesës false, nuk do ta mendoj ashtu. Fakti që ato janë afru është që Kesi është një vajzë që është në atë botën e saj të mbyllur me ç'a e kanë vënë re unë, dhe ka qenë, Kristi ka qenë një nga ato personat që mund të ketë gjetë mbështete në një shtëpi si kjo, që emocionet bën të mëdhaja, presioni është i madh, ajo mbyllja këtu normalisht bën të mendosh ndoshta gjëra që si ke menduar. E ke parasysh kur nuk ke sa duhet i lirë të mendosh dhe nuk mendoj që ke aq gjendje të qetë emocionale sa për t'i pa gjërat shumë mirë. Ndoshta një moment, ndoshta nominimi i fort i Kristit këtë javë që kaloi bëri Kesin të reflektoj për këtë mbardhënje. Okej, tani faleminderit Lorenzo.